Unë jam shumë e aftë edhe vetë mu ballë. Valla si aftë, ti me aftë, ti më fal. Përpos kërkoj ndjesë, përpos që je, përpos që ke historiun e familjes që krejt shqiptaria ka kajt, ti kurrfarë lojen nuk ke dhe nuk ke me pas. Deri në fund. Më vjen shumë keq. Tregom ti a kaloj? Tregom ti a kaloj? Tregom një rend. Nuk kaloj. Përpos historikun që krejt përkulemi edhe kanë qajt, edhe unë ndoshta e kom qajt. Plus tash baballoq paska kjo diçka, unë e kam baballoq, ndoshta edhe i lake, ndoshta edhe familja tyre kanë diçka. A din, a din tash më kujtohet disa sende që kanë ndodhur. Labi, pse do t'ja rikthejmë temën e familjes? Ama kjo, kjo e kërkoj, jo une. Po a nguci vetë Eliona? Po dhe, jo unë s'nguci kur kërkon. Ngucin. A kur nguci, unë ngucin për me qitë jashtë lojës. E ka një ka që, më falë, veç një një që e të qitë jashtë loje, hajde. Publiku, unë ta thash nuk ka artist që këndon për para. Unë me Xene kom pas keq kuptime, por restorant të tina u qu i nderuar. Këno, këno se këno mirë, nuk ta nali, Zoti ta ka dhënë. A unë e kom pas për dy konga që mi ka marrë, s'mi ka marrë, mi ka marrë, një disa keq kuptime. Po ti ishte momenti që dhe publiku t'i thuash që ne artistët edhe armikun e nderojmë dhe respektojmë në artistllëkun tonë. Të lutem, Edhe ti ke drejtën, edhe unë me për mendimin tim publiku e ka mendu keq. Edhe unë s'e kom martu motrën me duvak, as me kena gjeq, edhe kur e pash Elionën, edhe kur e shoh këtu, duke si motra ime, kisha pa, ishalla, këtë motrat martohen me duvak. Por, historiku, historiku, historiku. Çka, qysha, kush e shajti? Jo me sha, po herë ofendon, herë ja po me familjen, herë e ka motër. Ku e ofendova? Po, po, ku e ofendova? Kur? Unë jam shumë realiste, Ama kur e ofendova? Kur e ofendova? Kur? Po e ke, e kjo, e kjo ofendu më Kur? Qysh kur, kur, për më familjen, nanën, media, A u kry ajo? U kry ajo? Po pe di, po tash mu. Tash media, a i kam qitu në ato media? Po si ke qitë, po i ki qitë, po po pra ti i ki deformu, nuk i ki qitë, ato jo kom qitë mëre, kur deli ashtë ki me po. Ato janë kun qitë, musmanin, la, unë se po haj që s'ka lujë, se... Ti i ki deformu. Lab, a e kupton që nuk është rasti për të marrë? S'di pse po më pyt. A unë isha atje? Nuk po dëgjon, erdha. Qaq. Unë ja tregoj këta zënush, ishalla e fiton Luk Dukatin, ishalla e fiton Big Brother. Për mu, nëse fiton kjo, nuk është e drejte. Pse? Unë i them nuk e drejte. Për një historikun, e cilë na shqiptarë që 500 vjetë kemi... A mund t'ja lejmë të lutem publiku, se çfarë mendon publiku, se kush fiton? Po. Lab, qa kemi folë? Labi, unë mendoj, a do me thonë diçka, unë po, mendoj për derisa... Mos të nervozo, mos të folë me emocione. Vinë ka tri pytje për sa banor, këtë për 7 banor, a 6. Po. Publik, pytjet publikut, për të nominuarve, e në dy pytje përmendet emri jam, kjo do të thotë që diçka unë e luj rol. Jo, më përmende për mu, a ki kënu, unë të kam kënu me tërë zemër. Kur farë për me ta fru, Eliona bre, që co, as për me ta fru, as për me të bravo, na nuk u knaqëm, nuk, as nuk era tavolin me sikur fjolla me ta prish. Jo, bro, unë jam shumë mirë, ti u afrove bërtite, po, ti thave, hajde këtu se s'po t'ni, se po gënjen, se po ren. Me thonë, mendimin Se po ren, thave, hajde këtu, se po ren, që po ren, apo shef, që gënjeshtare, hajde ta këtu se s'po t'ni. Ti dush mu që se ti e ma e re, ti mush më konë vajza jeme, gënjeshtare, rrence, Qaq. Jo, jo, Le, s'du me fol. Rrence, vjen shumë keq. Ti je mashkull, takon ty me respektu pa pak qenie femër. Qysh unë du më çu diku në 18 vjet, 42 vjet? Jo, more, Alba, po Alba, ciao. Të informova, thash se jam ka të dëgjoj. Labi, ti po, mirë e që u çove. Po, prit, prit që që tha. Tha nuk thira. O publik i dashur, kamera tu që më thiri. Tha hajde ma kneci s'po t'ni. Fol ma të madhe. Gënjeshten. Ti edhe foli ma të madhe dhe erdh. Ajo histori ku jon u kry. U kry. Mos u kthem mbrapa. Ishalla i Luk Dukatit han. Ishalla të shoh suksese sa Zoti sa dëshira jote. Edhe po ta them, pse s'ki me pas? Po mi pas. Pa, s'kush tha që s'ki me pas? Po Ai që mundohet gjithmonë ka me pas. Ai që ka nijetin e mirë. Ama me nijetin fallco nuk shkon gjatë. Me nijet fallco nuk shkon gjatë. Po ti apo i thu që Elionës ka jetë... Ti sa po gënjeve, sa po gënjeve, thave, hajde thave se s'po t'ni... Fal? Pse po thu unë e kom jetën falco, që tri herë je kam falco? Je kam athu, histori Nuk tash me jetë falco, i tash, i tash, që kjo nuk ka bo loj as pak përpos me treshi për sheshi. Edhe nuk kaloj. Nuk ka bo lojë. Për sheshi s'u kun asnjëherë pjesë e lojës, po më vjen keq. Ah, ça para po ça para po deri 7 mëngjesit. Deri 7 mëngjesit po. me Klodis, Klodi, ky Londrimi deri 7 mëngjesit ti çka je tu bo? Kena bo veç planet qysh me qitë ty. Hajde qitëm. Hajde qitëm. Hajde qitëm bro. Kena fol e Hajde qitëm. Një bëlet qa që kena jep zor sa që na kanë dalë njerëz në ballë. U qysh me nxjerr. Jo njerëz. Qysh me nxjerr këtë Labinot Rexhën prej kësaj Tani, Lab, për qenë fals, deri diku gjithë ka një përqindje të falsifitetit këtu, se edhe ti vetë ke thënë, dy javët e fundit dua të jem Labi real, po. i mirë, i qetë, po. pozitiv. Jo ashtu që jam. Tani, fakti jo, që po ne po pi bjen. Fakti që ne dëshirojmë të demaskojmë lojët e Elionës, Klodit dhe Londrimit, nuk kemi pse ta marrim me negativitet. Atyre kum demasku unë që shala prime japin nesër. Ama nuk kemi pse ta marrim. Labi më dëgjo. Po. Nuk kemi pse ta marrim me nerv, me tension. Jo, me qetësi, me pozitivitet, me dashni. Kjo nuk ka lojë, jo me negativitet që Kjo nuk ka lojë. Labinot Rexha këto e ka bo të famshme. Edhe historiku i familjes. Labinot Rexha ka dalë prime, për shkak meje. Prime e parë nuk po flas, për familje. Tani ka dalë për shkak meje. Edhe unë ja kum dhonë, kjo ka fitu gjithat Unë e kum në kaut kum ra, kjo ka fitu për me. Tash, po dërë mu që ka ra loja, nuk ka mu edhe atyre, atyre mo, kështu, a di kur bjen dikush për shtatin katë, që shtu të poshtë, e tash kjo dërë mu këthy për sëri, a di me, me shty edhe jo 2-3 javë një muj, ama unë s'ti japim Vetë publiku ta vlerëson ty lojën si lojë dobët, që ti po fol ti dole ti, po. që publiku ty të vlerëson, të thot që e ki lojën e dobët, vetë jo, publiku është një person ai aty. Një person, nuk është publiku. Po, edhe ajo është publik. Po, publiku një person. Edhe ti një po. person je. Po, një person. Ama një person kam shumë publik. Për derisa ti ja që publiku ta thotë ti lojën e dobët. A nuk po mendon ti që po jua rikthen? Fal? Ti the që këta kanë rënë. Po nuk po mendon ti që këta ti po jua rikthen? Me këtë gjest që po bën tani këtu? Unë kur gjë vetëm pja të tregoj që për nënën është gabim, edhe me më thonë mu, për historikun e jetës saj, që ka bo 11 vjetë, që ka bo, a u kthy jo, shpi, nuk kom pa, unë e kom pa media. Po, unë i thash bë, kjo e përmendi, vla, kjo e përmendi, jo une. More, ti vetë, hajt, okej, shyqyr se njerëz të ngojnë. Ajo, u kry, u kry. Edhe Labinoti, ta po. përmendi motrën, ti se mos ta përmend motrën. Nuk është mirë. E po mos ja vazhdo dhe ti edhe pse vetë jo, oj Alba, kjo e përmendi. Po ti pse? Oj Alba, kjo e përmendi, tha ti, unë thash cila gabime kom bo, tregomi. Edhe kjo tregoi për nënën, për këto, për këto. Thash për nënën ke shumë të drejtë. Se ti m'ke çu që ne nuk i kena, pasi kjo po fol mrenda, na i kena zakonet baba me na nda s'da, pse se ka zakonet se ka mësu baba që mos me çu një të vjetrit prej gjumit, edhe me ngacmu. Pas ka mësu vetëm qysh mu do. Ajo, ajo qysh me, qysh, domethënë, kuj, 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 kuj duhet kësaj, Po, a ku si duhet jo? E ty atë kam mësu, hajtë s'po hi nivel tani. Jo, thuj, thuj. Shnet, jo. Jo, thuj. S'po ta thom. Pa thuje. S'po ta thom. Po thuje. Po për deri sa ti më konsideron po mu si motër, a treq, a, a sillesh ti qështu me motër tane? Ha? A sillesh ti edhe qështu me motër tane? Kurse ka, kurse ka të drejt, unë e sillna edhe ku më sillë gjithmonë qështu. Qështu, qështu sillesh qështu ndaj meje? Ja, ja, nuk. Te, te, apo më thu që po më tasha motëra, çka? Eliona, na i jo, kena kry muhabetet tona. Na i kena kry muhabetet tona. Mos u kthem mbrapa se nuk është mirë. Ti vetëm shtine marrë, unë një pyetje thjesht, a bona ti dole ku dole, rreth e rrotull. Po, a i kena kry ato pyetje? A i kena kry ato pyetje? A i kena kry ato situate? A pse po kthehesh? Hajde tung. Tung.